anës Shqipërisë Kosovës, Maqedonisë Veriut, Preshevës dhe Malit të Zi, të dashur bashkëpunëes. Sot jemi mbledhur këtu në zemër të Tiranës. Jemi mbledhur për të mbrojtur dignitetin tonë kombëtar. Jemi këtu për të ngritur zërin kundër padrejtisë që po bëhet bile më të mirë të Kosovës dhe të kombit shqiptar. Luftarëve të UÇK-s, të si luftuan për lirinë e veut. Në vitin 2022, me 29 shtator, bashkë me presidentit Recep Mejdani, Bamir Topi, Recep Pacolli dhe ish-kryeministrin Pamiri Majko ishin në Hagë, në dhomat e paraburgimit për takuar personalisht me presidentin Thaçi, me Jakub Krasniqin, Tanim Eceli dhe Recep Selimin. Bisedë me këta burra kuptova dhe pash se ata trima nuk ishin friksuar, por burra të fortë që ndronin të qetë, të gatshëm për të sakrifikuar, për të pasuar luftën e UÇK-s, si dhe gjithë popullit kosovar. Nga njollat që padrejtisht po përpiqen të japin ata që nuk ja duan të mirën shqiptarëve. Ata nuk kanë kryer krime, por kanë bërë detyrën më të lartë të një historia bashkëkohore. Qëllimin e Kosovës dhe mbrojtjen e popullit të vet. Unë besoj se drejtësia do bëjë detyrën e saj dhe do të jetë në krahun e 4 rrethëve të UÇK-s. Ata e mërgosur pa prova